Si zmiologu jep detajet, ju tregoj pse zona ish kombinatit u dëmtua më shumë nga tërmeti. Si zmiologu Rapo Ormeni tha se në Tiran u dëmtua më shumë zona ish kombinatit pasi ka qenë një zonë kënetore. Në kryeqytet, tjetër trual i butë është edhe zona Ysberishtit. Dëmtimet që ndodhën në Tiran ndodhën në zonën e kombinatit e cila ka qenë kënet. Është trualli që amplifikon më shumë. Në një trual të tillë, një tërmet 6.4 e jep 8, në një trual të butë e jep 9, pra varet shumë nga trualli. Ka qenë trual shumë i butë. Po kështu ka qenë edhe trualli në Ysberisht, ka thënë ai i ftuar në një studio televizive.